Nën kryetari I rithemelimit në PD, Gazmend Bardhi nga Berati sulmoi kryetarin e Bashkisë Tiranë Rion Veliaj, ndërsa zbërtheu mesazhet e këtij të fundit në deklaratën e dhënë për mediat. Bardhi theksoi se në fjalimin e Veliajt kishte dy mesazhe, një për drejtsinë dhe ai më kryesori për Ramën. Bardhi ka lënë të kuptohet që mes Veliajt dhe kryeministrit ka një luftë të brendshme, se kush është më shumë hajdut apo se kush do të shkojë më parë në burg. E ndjeni ju çdo ditë për ndjekjen politike se nuk pranoni që të nënshtroheni. Para se të futeshim në takim, po dëgjonim bashkëpunëtorin e drejtorëve të arrestuar. Ne e kaluam përçarjen, por nga Berati duhet të vijë sinjali për të kaluar përçarjen. Ne u zumë se kush ishte më e mira për PD-n, jo për Karrige. Këto e ka nisur një luftë të brendshme se kush është më shumë hajdut, apo se kush do të shkojë më parë në burg. Fjala e sotme e Veliajt kishte dy mesazhe, një për drejtsinë dhe një për Edi Ramën. Mesazhi për drejtsinë ishte: "Drejtorët e mi kanë bërë punë të mirë dhe ju nuk duhet t'i godisni." Por mesazhi kryesor ishte për Edi Ramën: "Pse duhet të mbaj përgjegjësi unë për drejtorët e mi, si ti që s'ke mbajtur asnjë përgjegjësi për zëvendësin tënd? Këto kode mafioze ka kjo qeveri që është sjellë si qeveri mafioze," tha Bardhi. Në daljen e tij për mediat sot, Velia e ka krahasuar veten me Ramën, ku ka theksuar se as ai e as kryeministri s'kishin si të dinin që drejtuesit e institucioneve ishin të përfshirë në abuzime me detyrën. Ky ishte një mesazh I qartë I kryebashkiakut për Ramën. "Më kanë ngrënë edhe mua kumbulla pas shpine. Sikurse edhe ty. Tani ka një pyetje, sa brutale dhe aq banale, që ngrihet rëndom nga inkuizatorët mesjetar, sigurimsat modern dhe prokurorët mediatik në përbanaqe televizionesh, kurdo që SPAK vepron ndaj një zyrtari të caktuar. Si ka mundësi që të mos I dinte këto Edi Rama dhe si mund të ndodhë që deri edhe zëvendësi I tij, një person që sot është në kërkim nga drejtësia, t'i bëj këto pisliqe të mëdha për të cilat akuzohet pa bekimin e kryeministrit? Më falni, po pse, në cilën pjesë të funksionit të sti të përcaktuar me kushtetut dhe dispozita ligjore, kryeministri duhet të përgjojë zëvendësin e ti, apo cili do zyrtar tjetër, me të cilin e lidh puna, kur këta të fundit e ushtrojnë influencën e postit dhe I përdorin lidhjet e tyre me X-in apo Y-in, për të përfituar në mënyrë të paligjshme?" U shpreh Veliaj. Në mesazhin për SPAK, ai ka përmendur edhe disa nga arritjet e drejtorëve të Bashkisë së Tiranës, për të cilët tha se fjalë mund të kishte dëgjuar, por këto s'mund të jenë prova dhe s'mund t'i shkarkoj nga detyra vetëm për akuzat të pafaktuara.